Bonjour mes élèves, aujourd'hui on a 2 séances de français, les 2 dernières séances, et on va continuer avec le texte. Aujourd'hui on va prendre évaluation d'ELF, page 90-91. Pra mëngjesin nxënës, sot kemi 2 orë të fundit të frëngjishtës dhe orën e parë do të marrim évaluation d'ELF në faqen 90 dhe 91. Comme vous voyez, et comme on a déjà fait dans le premier exercice, c'est compréhension de l'oral, mais puisqu'on n'a pas la possibilité d'écouter, je vais vous apporter et vous allez lire la présentation et choisir les bonnes réponses. Atëherë nxënës, siç e kemi bërë kohë të fundit, për sa i përket ushtimit të parë është compréhension de l'oral, të kuptuarit pra me anë të dëgjimit, por duke qenë se nuk e kemi këtë mundësi, do ju sjell të fotografuar materialin, do ta lexoni vetë dhe më pas do t'i përgjigjeni pyetjeve nga ushtrimi numër 1 deri tek ushrimi numër 6. Pra, të gjashta këto pyetje lidhen me tekstin që do ja sjell të fotografuar. Atëherë kemi écoute et dit de quel moyen de transport futuriste on parle dans ce reportage. Dëgjoni dhe thoni për cilin mjet të së ardhmes bëhet fjalë në këtë reportazh. Écoute encore et dit où se trouve le reporter et pourquoi le JV30 s'appelle ainsi. Dëgjoni përsëri dhe thoni ku gjendet reporteri dhe pse JV30 quhet kështu, pra është emri që i kam vendosur këtij mjeti. D'après le journaliste, pourquoi Jules Verne est-il connu? Sipas gazetarit tani, përse Jules Verne është ai kaq i njohur. Il est connu pour ses romans, il est connu pour ses films futuristes, il est connu pour ses inventions réelles construites des années plus tard. Atëherë, ai është i njohur për romanet e tij, ai është i njohur për filmat futuriste, pra që pasqyrojnë të ardhmen, dhe ose pra ai është i njohur për shpikjet reale të cilat janë ndërtuar disa vite më vonë. Më pas kemi ushtrimin numër 4, choisi, zgjidh, pra të zgjidhni alternativën e duhur, ose mund të jetë më shumë se një alternativë. Le JV30 sert à aller sous la mer. Le JV30 ne sert à rien. Le JV30 sert à essayer de nouvelles technologies. Le JV30 sert à faire de la publicité à son constructeur. Et le JV30 sert à aller au travail. Atëherë, cilat janë funksionet pra për çfarë shërben ky mjet transporti? Për të shkuar në ndet, nuk shërben për asgjë. Është pra për të provuar teknologji të reja, për t'i bërë publicitet ndërtuesit apo për të shkuar në punë. Pra, cilat janë funksionet e këtij mjeti transporti? Pasi ta lexoni, do qarkoni të duhurën. Quelles technologies sont citées par les journalistes? Choisi. Cilat janë teknologji të cilat janë përmendur nga gazetarët, zgjidh nga këto alternativa. Le moteur à hydrogène, le moteur électrique, le conduite automatique, le réacteur nucléaire, le moteur à énergie solaire, le guidage par satellite. Atëherë, motori punon me hidrogjen. Motori është elektrik, ka shofer automatik. Kemi reaktorin nuklear, motori me energji diellore dhe ngrarja e makinës, para drejtimi i makinës në anë të satelitit. Vrai, faux ou on sait pas justifie. Dhe ushtimi numër 6 do zgjidhni alternativën, është e vërtetë apo e gabuar apo nuk e dim, dhe do e justifikoni. La JV30 est luxueuse. JV30 është luksoze. On trouve actuellement des modèles de voitures équipées de réacteurs nucléaires. Ne gjejmë tashmë modele makinash të cilat janë pajisur me reaktore nukleare. Nuk e dim pra, pasi ta lexoni do i përgjigjeni këtyre dy pyetjeve, janë vërteta të gabuara apo nuk e dim. Atëherë, ushtimi 7 është një pikë për diskutim. Do zgjidhni një nga këto alternativat dhe do jepni mendimin tuaj.
a mendon ti sepse është interesante, pra që gjitha inxhinier shpikin makina të shpejta, gjithmonë e më të shpejta, por gjithmonë me shumë naftë, e ndërkohë që duhet një mjet transporti i cili të jetë më ekonomik, më ekologjik. Çfarë mendimi keni? Dhe mund të zini dhe pikën B nëse doni. A njihni ju personazhet e tjerë sikurse dhe Jules Verne, të cilët kanë parashikuar në përshkrimet e tyre dhe më pas ato që ata kanë parashikuar janë realizuar në kohën e tashme. Pra, personat e cilët kanë shpikur makina futuriste. Nëse njihni, përmendini. Gjithashtu kemi për të punuar dhe compréhension des écrits, të lexoni tekstin, kemi des villes vertes et futuristes, qytete të blerta dhe futuriste. Kemi në Portugali, kemi në Madagaskar, në Emiratet Arabe, pra kemi panele diellore, dhe në Valencia të Spanjës. Janë 3 des quartiers ou des villes préparent l'avenir en se tournant vers l'écologie et les technologies. Nous en avons visité quelques-unes. Voici les plus intéressantes. Disa lagje apo qytete të cilat përgatisin të ardhmen duke u kthyer nga ekologjizmi dhe teknologjia. Ne kemi vizituar disa, shikoni ato më interesantet, pra. Bëhet fjalë për disa qytete ekologjike dhe do i përgjigjeni pyetjeve 8, 9 dhe 10. De quoi parle le document, për çfarë flet dokumenti, pra ky materiali, d'ordinateur du futur, d'économie énergique, etc. Nënta associe chaque caractéristique à la ou à les villes correspondantes. Si çdo karakteristik pra me një nga qytetet të cilët ti përket, dhe më pas ushtrimi nëmër 10 është vrai ou faux ou on ne sait pas, justifie ta réponse. E vërtet apo e gabuar apo nuk e dim. Atëherë tek ushtrimi nëmër 10 më pas thotë është detyra e portofolit e dyta, të cilën e kemi dorëzuar tashmë. Do dohet të banojë në një qytet antik me histori, apo në të kundërt në një qytet modern me komunikim dhe me komunikim dhe të avancuar dhe modern, pra qytetet futurista. Atëherë, punoni ushtrimet, që dash, pjesa më e madhe mund punohet dhe në libër, nuk është nevojë për të përdorur fletoren, pasi një pjesë e mirë janë thjesht me çarkim, dhe më pas mi nisni përgjigjet e juaja.